Përshëndetje të nderuar shikues për takimin e edicionin e lajmeve në fokus këtu në të shtatë. Do të jemi së bashku për të njohur me zhvillimet kryesore, por fillimisht do ndjekim titujt të kryesor. Triumfon patriarkalizmi në komunën e Dragashit. Në Reslis, qytetarët nuk pranuan që regjistrimin e popullsisë apo burrat kërkuan gra e vajza regjistruese. Kjo kërkesë i u përfill, dikujt i pëlqeu e dikujt i pengoi. Gati 1 milion euro u shpenzuan për të ndërtuar 6 sala sportive në Fush Kosovë dhe fshatrat e saj. Ato u shkatruan, pastaj u ndan edhe 300.000 euro të tjera për t'i renovuar. Opozita akuzon qeverisjen komunale. Në kuvend mori 75 vota kundër, por qeveria e Kosovës në mbledhje elektronike miraton projekt ligjin për ratifikimin e traktatit ndërmjet Republikës së Kosovës dhe Mbretërisë së Danimarkës për shfrytëzimin e institucionit korrektues në Gjilan për të dënuarit danez. Mbledhet kryesia e kuvendit të Kosovës caktuan dy seanca për të ejtën dhe të premtën, por nuk dorëzohet mocioni për shpërndarjen e kuvendit. Pushtet e opozitë në humor të mirë ironizojnë edhe për zgjedhjet e reja. Në takime të ndara, kryeministri Albin Kurti e prezidentja Vjosa Osmani takuan diplomaten amerikane nga Departamenti i Shtetit Nicole Çalik dhe ministren nga Katari Mariam Al Misnat. Me komunikata dy institucionet tregojnë për bashkëbisedimet. Blej dy produkte nga brendi Melodi. Cilin do ti me 20% zbritje e ki? Bau Market, Bau Shambull. Fokusin e kësaj të hënë e hapim me një tender nga komuna e Fush Kosovës që kap vlerën e rreth 300.000 eurove, i cili kanë nxitur reagime të shumta nga opozita atje. Tenderi ka për qëllim rinovimin e 6 sallave sportive për ndërtimin e të cilave u shpenzuan rreth 1 milion euro. Qeverisjen lokale, opozitarët po e kritikojnë për keq përdorim të parasë publike. Mbi 157.000 euro u investuan për ndërtimin e tij në vitin 2018. Megjithatë, objekti i sallës së sporteve në Fush Kosovë ishte shkatruar ende pa u funksionalizuar i tëri. Në këtë gjendje përfunduan edhe 5 objekte të tjera në fshatrat Miradia e Epërme, Harilaq, Lismir, Hans dhe Pomozotin. Ndërtimi dhe renovimi i secilave kushtonte afër 1 milion euro. E tash kur kanë kaluar 6 vjet, komuna e Fush Kosovës ka hapur tender me vlerë mbi 300.000 euro për ndërtimin dhe renovimin e sërishëm të tyre. Kjo kanë gjallur kritika nga partitë opozitare, të cilët po akuzojnë pushtetin komunal për keq përdorim të parasë publike. Projekte që kanë dështu dhe jenë shkatru para ende po funksionalizu, ndërsa këtë vit shohim që 300.000 euro tjera jenë dhonë të ndërë për me u rënëvu këtë sola, pra për punën që nuk e kanë kry, për kësë përdërimin që e kanë bo, po e dëmtujmë bugjetin e komunës për Kosovës, taksës e qytetarëve edhe për 300.000 euro shtesë. Hapsira është katruar pothuajse është frizuar për vite edhe nga përdoruesit e lëndëve narkotike. Ka pasur fotografi asambles që kanë prezantuar, pas folin gjana që janë ndaluar si prezervativ, ka pas shiringa, ka pas gjana që janë kanë normal që mbrejnë për këtë qëshnin. Realisht ne e kanë në pare thune, e kanë shëndru një objekt ku janë kryu edhe dukuri që janë ndaluar për qëshnin e ashma të e për përpërnizonës e këtë rast. Krejt të investime për jarësjetojnë nga komuna e Fush Kosovës. Janë kryu defektet brana në të sala, është kryu lakështi, janë dëmtu, thjesht janë dëmtu shumë, dhe ne kemi konsideru se ato sala do të renovohen, pandaj dhe kemi përfit të gjitha procedurat, të gjitha kriteret për me renovimin e tyre. Si pas të pallit, funksionalizimi i tërsëshëm i këtyre salave do të bëhet brenda pak muajve. Fush Kosova është një nga komuna që ka kërkuar nga Agjencia e Statistikave të Kosovës shtyrjen e afatit për regjistrimin e popullsisë. E pasi kjo kërkesë u miratua, ASK bën të ditur që regjistrimi i popullsisë që planifikoi të përfundonte më 17 maj, do zgjas deri më 24 maj 2024 me aprovim të qeverisë. Qytetarët që nuk janë regjistruar dhe kërkojnë të regjistrohen duhet të kontaktojnë në 10 numra telefonik që janë edhe në tabelën e më poshtë
poshtme ose të shkruajnë në email adresën e më poshtme dhe të propozojnë kohën e përshtatshme për të zhvilluar intervistat. Ekipet mobile të ASK-s, varësisht prej zonës dhe distancës, do t'i vizitojnë ato ekonomi familjare për të zhvilluar intervistat, thuhet në njoftimin e ASK-s. Sigurisht një proces i këtill ka edhe sfida dhe ASK ka njoftuar se me to është përballë veçanërisht në komunat veriore të vendit. Por në komunën më jugore të Kosovës, në Dragash, u has një telash krejtë pa zakont. Në fshatin Restilic, banorët nuk pranuan që regjistruesit të jenë burra. Ata kërkuan që të dera t'ju trokasin vetëm regjistrues të nga gjinia femrore. Dhe pa dyshim, kjo tregon një nivel të lartë patriarkalizmi. Procesin e regjistrimit të popullsisë e përfundoi. Të dhënat personale të gafurdodës nga fshati Restelic e Dragashit ja morën dy regjistruese vajza. Në fakt, kjo ishte një nga kërkesat kryesore që kishin banorët e kësaj ane. Ata donin që në shtëpitë të tyre të trokisnin regjistruese gra, e nëse paraqiteshin burra, ju dilte problem ose nuk regjistruheshin fare. Kjo qasje e bashkëfshatareve nuk i pëlqeu as pak gafurdodës. Pa një loj janë, a burri atë që ka një loj, veç ti me shkruesh edhe të nga tjetë. E se procesin e regjistrimit të popullsisë në fshatin Restelic e mbuluan gratë, e vajzat e konfirmuan edhe banorë të tjerë. Po, mua më kanë regjistruar dy vajza. Në fillim, ka pas edhe burra, po pastaj pjesa më e madhe umbulua nga gjinia femrore. Të njëjtën përvojë e kishte edhe dikush tjetër. Edhe tekun kanë ardhur regjistruese vajza. Nuk e di për kërkesën e fshatarëve, por më shumë ka pasur gra. Gjithë kjo sipas kryetarit të Dragashit, Bexhet Xheladini, erdhi për një arsye. U marr parasysh patriarkalizmin e tyne, dhe ata kanë nuk i kanë pranuar regjistruesit brenda në shtëpi, po megjithatë, javën e fundit para se më por shtyrje, regjistrim të popullsisë, ASK-ja, bashkëpunimin e komunën, na kemi gjetë një zgjidhje, dhe ai fshat thuja se tërsisht të regjistru. Ky informacion u konfirmua edhe nga Agjencia e Statistikave të Kosovës, të cilët bën të ditur se problemi është rregulluar dhe se pjesa më e madhe e banorëve janë regjistruar. Kurse kryeqyteti i vendit u përball me një problem tjetër, shiu i dendur që ra gjatë SHN-s thuajse bllokoi një pjesë të Prishtinës. Dëmet ishin vetëm materiale, intervenimi që i vazhdueshëm, sikurse edhe tollovia në trafik. Përkundër mungesës së pajisjeve po bëjnë maksimumin. Këta punëtor të zjarfikësve të Prishtinës angazhoheshin që të lirojnë këtë rrugë që është bllokuar nga uji në veternik të Prishtinës. Krejt kjo pas rreshjeve që në kryeqytet nuk ndaluan gjatë krejt orëve të para të SHN-s. Rreziku ishte edhe nga energjia elektrike, pasi uji kishte mbuluar edhe këtë trafo. Kurse problemin kryesor po e shkaktonin mbeturinat. Po shihet që grumbullimi i ujit nuk ndodh vetëm se posejtat janë të vogla, po ndodh edhe për shkak që nuk kanë mirëmbajtje dhe për shkak që hudhën mbeturina vend dhe pa vend. E vetmja e mirë në këtë gjendje, sipas Gashit, është që pati vetëm dëme materiale. Nuk kena pas nevoj për intervenim për evakuim të njerëzve, mirë po se përket dëmeve e thate edhe ju shumë mirë, që nuk është kompetencë e juna. Evakuim nuk ishte nevoj, por pastrim të këti bodrumit gjithsesi. Sasia e madhe uje që gjendej aty ishte e vështirë të largohoj. Ani pse e vështirë, kjo sasia dheut në kishnicë që kishte bllokuar rrugën Prishtinë-Gjilan arriti të largohoj. Dy ekskavator që nga mëngjesi intenzivisht po punonin në lirimin e rrugës që po krijonte edhe kolona. Për gjithë këto, drejtori i emergjencave të Prishtinës tregon hapat që kanë marrë. Deri me tani kemi pas mbi 25 raste që do kemi intervenuar me ekipet e zjarfikësve, me kompanitë kontraktuara, me ekipet e drejtorisë për siguri dhe emergjenca dhe në përkrojen nga policia Kosovës. Kurse rreshqet e tilla të shiut mund të ketë prap, thot meteorologu Mendim Rugova. Më të intrishushëm për para shi, thot ditë vijuese, normal që të ishën sot me të shiut ishin njërë zakonisht mloja, dhe thot për rajonin e Prishtinës, dikon bi 30 mm të ishën e janë akumulu vetëm ditën e sot me dhe sot, gjithë mojët janë akumulu dhe në 120 mm, që është dy fishi të ishën për mujën majë. Ekipet emergjente do të jenë në teren gjatë gjithë kohës edhe të martën.
Moti i Lige të lovia gjaditës në Prishtinë nuk pengoi në porurimin e klinikës së re të onkologjisë në Çekuk. Në ceremoninë mori pjesë edhe kryeministri Albin Kurti, i shoqëruar nga ministri i Shëndetësisë Arben Vitia. Shefi i ekzekutivit tha se tash këtu nuk ka listë të pritjes. Disa jashtë të tjera të brenda. Kështu prit kryeministri Albin Kurti në përurimin e klinikës së re të onkologjisë në Qendrën Klinike dhe Universitare të Kosovës. I shoqëruar nga ministri i Shëndetësisë Arben Vitia e nga deputetja Fatmire Mulhaxha Kolçaku, ky pa nga afër gjithçka që u rinovua. Puna që u bë këtu që nga dhjetori i vitit të kaluar i kushtoi buxhetit rreth 600.000 euro. I kanë pasur 45 shtretër, tash i kanë bërë 60 shtretër, dhe së shpejti do të jenë 110 shtretër. Përveç kësaj me akseleratorin e ri, të cilin e kemi instaluar, lista e pritjes është zero. Shefi i qeverisë u shprehi lumtur me procesin e dhënjes së vaksinës HPV të sëmundjes së kancerit të mitrës. Kurti shtoi se buxheti për listën esenciale të barnave u rrit për 3 vjet nga 24 milion euro në 60 milion euro. Tash kjo i bie që gjysmën e kësaj kostoje e paguan shteti e gjysmën pacientët. Ndërkaq para 3 viteve pacientët e kanë paguar 80% e shteti 20%. I lumtur me këtë përurim ishte edhe i pari i Ministrisë së Shëndetësisë. Shumë i lumtur, shumë i gëzuar që një klinikë kaq vitale e kaq e rëndësishme për një grup shumë të rëndësishëm të pacientëve në Republikën tonë, tash e tutje në këtë klinikë do të marrin shërbime shumë cilësore, me shumë e shumë barna, me pa listë pritjes në radioterapi dhe në kushtet të cilat ne e sot i pam. Vetëm gjatë vitit 2023 në klinikën e onkologjisë u paraqitën rreth 2000 raste të prekura me kancer. Kryeministri Albin Kurti pati edhe aktivitete tjera sot, ai ka pritur në takim ministrën për zhvillim social dhe familjet të Katarit, Mariam Nasser al-Misnad. I pari ekzekutivi shprehu mirënjohje për mbështetjen e Katarit. Jemi të nderuar dhe të kënaqur që po ju presim në Republikën e Kosovës, vendi juaj ka kontribuar shumë për Kosovën dhe këtë e vlerësojmë shumë posaçërisht për kontributin e Katarit për antarësimin e Kosovës në organizatë zata ndërkombëtare, tha kryeministri. Ministra nga Katari u prit edhe nga presidentja Vjosa Osmani, e cila gjithashtu pati falënderime. Kosova është mirënjohëse për mbështetjen e Katarit përgjatë viteve, gjërsa përkushtimi për ta forcuar këtë bashkëpunim mbetet synimi për bashkët. Në takim me ministren për zhvillim social dhe familje të Katarit, Mariam bin Ali bin Nasser al-Misnad, diskutua mundësitë e zgjerimit të bashkëpunimit bilateral në dobi të qytetarëve dhe në përputhje me nevojat e tyre, shkroi Osmani. Nga të dy takimet që u zhvilluan, mediat u lejuan vetëm të marrin pamje. Dy liderët e vendit kanë pritur në takim edhe një diplomate amerikane. Prezidentja Vjosa Osmani fillimisht është takuar me zëvendës ndihmës sekretaren e Departamentit të Shtetit nga Byroja për Demokracitë, Drejtat të Njeriut dhe Punë Nicole Çallik. Ndërkohë, më pas, edhe kryeministri Albin Kurti ka takuar zëvendës ndihmës sekretaren e Departamentit të Shtetit nga Byroja për Demokraci, të Drejtat të Njeriut dhe Punë. Gjatë takimit, Kurti e njoftoi mysafirën për politikat udhëheqëse të vendit dhe të arriturat që kanë shënuar gjatë qeverisjes. E mes tjerash, Kurti shprehu shqetësimin e tij për shqiptarët e Luginës së Preshevës. Kurse me një shtet mik Danimarkën pretendoi jetësimi një marrëveshje që nuk mori mbështetjen në kuvendin e Kosovës. Megjithatë, qeveria e Kosovës në mbledhje elektronike ka miratuar projekt ligjin për ratifikimin e traktatit ndërmjet Republikës së Kosovës dhe Mbretërisë së Danimarkës për shfrytëzimin e institucionit korrektues në Gjilan nga të burgosurit danes. Këtë tentim ishte i pasuksesshëm. 75 vota pro, ndërsa 12 kundër bën që të dështojë në kuvend projekt ligji që mundson shfrytëzimin e institucionit korrektues në Gjilan me qëllim të ekzekutimit të dënimeve danese.
por kjo qëndrim i ligjvendësve nuk i bëri shumë përshtypje qeverisë që këtë të hënë në mbledhje elektronike të voton të ndryshe. Kjo situatë i duket e pa kuptim të juristit Gjevdet Smakiqi. Ky ligj nuk ka kaluar në seancën e kuvendit, mirë po ishte e çuditshme dhe është arbitrare dhe është amatoriske që një qeveri në mënyrë elektronike të nxjerrë një ligj të ri me tendencën për ta dërguar prapë në kuvend. I njëjti një marrëveshje të tillë është shumë të dëmshme për Kosovën. Kemi të bëjmë me burgosën me burgim afatgjatë dhe burgim përjetshëm që janë tashmë të dënuar dhe kriminal të dëshmuar të cilët vinë nga Danimarka. Për këtë të shtatë pyetje dhe ish-ministrin e drejtësisë Abelard Tahiri, shefi i deputetëve të PDK-s vlerëson këtë ujdi si dakordim që favorizon Kosovën në aspektin ndërkombëtar, por nuk e përkra idenë që qeveria të mos përshtatet me agjendën legjislative të kuvendit. Kosova duhet me pas aftësinë me hinë në marrëdhënie të tilla me shtetet kashtë të rëndësishme si që është Danimarka që e merë kryesimin e radhës të bashkimit Europian nga data një kusht dhe forcimi partneritetit me shtetet të tila në qështet të tila është jarë zakonisht të rëndësishme për një shtetë si Kosova. Kundër kësaj marrëveshje ishte edhe deputeti pozitës nga radhët e vetëvendosjes Eman Ramani, po ashtu edhe disa deputet të PDK-s, përveç deputetes Eliza Hoxha e cila votoj për. Javën e kaluar falë opozitës në kuvend kaluan një sër marrëveshje ndërkombëtare e këtë javë u pritën hapa për shpërbërjen e kuvendit. Por në mbledhjen e kryesisë që u mbajt sot, u caktuan dy seanca, por nuk u dërguan ndonjë mocion që jep fund kësaj legjislature. Ajo çfarë u paralajmërua nuk u realizua. Nga partia më e madhe opozitare nuk u iniciua mocioni për shpërndarjen e kuvendit. Në fakt, brenda sallës ku mund të dorëzohej emocion, këtë të hënë bizotronte e disponimi mirë. Për zgjedhje diskutonin, por vetëm në soazat të humorit. Të qeshurat e shoqëruan pothuajse të gjithë mbledhjen, e pas përfundimit të saj, shefja mazhorancës kumtoi lajmin se nuk ka emocion. Kërkesë zyrtare për shpërndarje të kuvendit nuk ka, është vetëm kërkesa për debatin për 3 vjet qeverisje, e cila pritet të trajtohet ditën e premtë. Madje për të mos humbur kohë për zgjedhjet e parakoshme, Mimoza Kosori Lila kërkoi unifikim nga opozita. Në rast se ka një unitet në grupet parlamentare të opozitës për shpërndarje në kuvendit, ne e mbështesim. Asnjëherë nuk kemi thënë se kemi frikë nga shkuarja në zgjedhje apo rikonfirmimi i mandatit tek sovrani. Se po punojnë pa rreshtër për këtë veprim opozitar, u shpreha që ka për detyrë ta dërgojë mocionin në kuvend. Jemi në një komunikim intenziv me të gjitha palët, në mënyrë që këto data mos t'i humbim dhe Kosova të shkojë në zgjedhje të parakoshme, pra qoftë me 30 qershor, qoftë me 7 korrik. Sipas Tahirit, mbajtja e zgjedhjeve gjatë vjeshtës nuk ka kuptim. Janë 60 ditë apo 90 ditë për para zgjedhjeve të rregullta dhe pse duhet shkuat në atë periudhë. Nëse ka kuptim, është periudha e fundit, pra është fillimi i kësaj vere, 30 qershori, është periudha e fundit ku vendi ynë mundet me u drejtu kutive të votimit në zgjedhjet parakoshme. Se nuk ka ndryshuar qëndrim për ta përkrahur PDK-n u shprehen nga AOK-ja. Shpërbërja duhet të vjen vetëm atëherë kur arrim ta shkarkojmë një qeveri të dëmshme. Vetëm atëherë kur dërhiqet, edhe me gojë, edhe me një deklarim që do të dërhiqet, por jo në asnjë situatë që kuvendi i Kosovës të merë një përgjegjësi që nuk i takon. Në këtë mbledhje u caktua dy seanca gjatë kësaj jave, të ejtën dhe të premten. Ndërkaq që nga sallat e kuvendit, përmes një tryeze, partia opozitare Lidhja Demokratike e Kosovës ka adresuar kritika në drejtim të qeverisë së Kosovës për keq menaxhimin e parasë publike. Deputetët e LDK-s po i urojnë mirëseardhje po deputetëve të LDK-s. Jo në grup parlamentar, po një nga sallat e kuvendit ku këtë të hënë këta umblodhen para medjave. Në këtë tryezë diskutimi, fjallën e mori ish kryeministri i Kosovës për të adresuar si shta aj keq menaxhimin e parasë publike. Rritjen e tatimit në provën pa asnjë analizë paraprake dhe në kulmin e inflacionit që ka qenë dimri i vitit 2022 dhe 2023 dhe si rezultat qytetarët dhe bizneset gjatë vitit 2023 kanë pagu 33% më shumë tatim në provën se sa në vitin paraprak pa asnjë nevojë.
Sipas ish-ministrit të financave, shpenzimet për mallra dhe shërbime, ato për investime kapitale janë disa prej problemeve kryesore. Vendosja e këtyre shkallëve tash do t'i penalizojë jashtëzakonisht shumë bizneset dhe qytetarët që kanë prona kryesisht në zonat urbane. Bashk organizatorja kësaj tryeze, Kmete Bajrami, u shpreh se një pjesë e madhe parasë publike ka shkuar për subvencione e transfere. Ministria e Financave sa herë që ka pa që ka një percepcion të ullët për qeverinë, është ullë në zyre, ka marrë një vendim dhe ka shpërnda qindra miliona euro, dhe këto për 3 vite përfshin shumën prej 881 milion euro. Me përqindje po për një sektor tjetër, folje dhe një ish-ministër i shëndetësisë nga ky grupacion politik. Vlera e kontratave për barnat e cilat janë krijuar me insistimin e kësaj qeverie ose direkt e Ministrisë së Shëndetësisë në vlerën më shumë se 330% më shtrejt se sa ato të vitit para prak. Në këtë tryezë u tha se investimet kapitale kanë qenë në nivelin historikisht më të ulët ndonjëherë, duke rënë në 11% të buxhetit, krahasuar rreth 20% që ka qenë në qeveritë paraprake. Edicionin e lajmeve në fokus e vazhdojmë me të tjera ngjarje, ju njohim me dy nga ato. Ministria e Mbrojtjes në Kroaci njofton se një kontingjent ushtarëve kroatë të hënë u bashkua forcave të KFOR-it në Kosovë. Gjendet i vdekur prezidenti Irani që u aksidentua me helikopter, shteti nazi detyrën e merë zëvendësi i ti. Pjesën e dytë fokusit e nisim me rrëfimin e babait të Triumfrizës, ish policit të vrarë, për çfarë akuzat rëndojnë mbi tashmë të arratisurin Enver Sekiraqa. Shefqet Riza ka folur për ikjen e këtij të fundit, duke shprehur dyshime se mund të jetë arratisur në Serbi. Gjatë emisionit frontal në të shtatë, Riza ka ndarë me publikun edhe porosin që ja kishte dhënë të birit pa kohë para se të vritej. U qëllua 13 herë as pas 17 vitesh nga dita e krimit, fajtori nuk po e vuan dënimin. Në 30 gushtin e 2007, ish polici i Kosovës Triumfriza u vra. Akuzat për këtë vrasje po rëndojnë mbi Enver Sekiraqën. Gjykohet me dënim me burgim në kozgjatje prej 25 viteve. Sekiraqa me 3 maj të këti viti u dënua me 25 vite burgim, e pak ditë më vonë mënyra e vuajtjes së dënimit i ndryshoi pas një vendimi të gjykatës së apelit. E këto ndryshime duket se i mjaftuan Sekiraqës që të shtunën të arratisët nga vendi. Im lefosur e i dëshpruar për këtë proces është Shefqet Riza, babai të ndjerit Triumfriza. Riza në emisionin frontal tregoj mënyrën se si u njoftua për vrasjen e të birit. E isha të kryetari komunës diçka në kishtirë për një varë pune. U më thanë, hajde se Triumfi është plagus. A e në vërtet ishë vra, po më thanë që ashtu. Riza, që tash e sa vite ditët e muajt i kalon duke kërkuar drejtësi për të birin, ka kritika të vazhdueshme për sistemin e drejtësis. Unë po e shoh se dikon një halk në sistemin e drejtësis nuk është të funksionu si duhet. Por për ndryshe, një kryo kriminel, me bandër e ti që ka vujt, para lufte, krejt Prishtina, edhe në basë lufte, edhe të bënë ka shumë vepra ka bo. Mes dhimbjes ai tregon fjalet e këshillat që ja jep te Triumfit që bartë të uniformën e policis. Me raja ka ra, është e vërtit? Po, po di. Ka qenë në sfilali, po nuk e ka ra. Me leune kam qenë shumë i më lefosu, në i thash, baba nuk kam të falë kur. Që se ke vëra atë kriminel, sepse a i ka me të vëra ty, edhe doli e sakt që shikon thonone. Gjatë intervistës, Riza nuk hodhi poshtë mundësin që Enver Sekiraqa gjendet në shtetin fqin verjor në Serbi. A i ka kuar artistet, s'ka nevoj në Rusi që ku ka Serbin. Po. Instituti i Kosovës për Drejtësi këtë të hënë ka paditur në gjykatën themelore këshillim
Prokurorial të Kosovës për injicimin e konfliktit administrativ për anulimin e vendimit të datës 7 maj për avancimin e 9 prokurorve special. Në padin që tashmë u dorëzua, IKD theksoj se KPK kishte formuar komisionin për avancimin e prokurorve special në kundërshtim me vetë rregullorën që KPK e ka miratuar. Me këtë padi është bërë edhe kërkesa për shtyrje të ekzekutimit të vendimit të KPK-s deri në vendosjen meritore të çështjes kryesore sipas konfliktit administrativ me arsyetimin se prokurorët e avancuar pritet të fillojnë punën më 1 qershor. Kurse administrata tatimore e Kosovës dhe policia e Kosovës kanë zhvilluar një aksion kundër bizneseve në veri të Kosovës për shkak të dyshimeve se ato zhvillojnë veprime të kundërligjshme. Kështu tha për të shtatë zëvendës drejtori policisë së Kosovës për rajonin e Veriut, Veton Elshani. Në bazë të informacioneve të pranuara se në disa biznese në veri të vendit është duke zhvilluar veprimtari e kundërligjshme, me autorizim të prokurorit kemi ndërhyrë dhe të njëjtat jemi duke i kontrolluar. Me neve është edhe ATK, tha Elshani. Policia e Kosovës më tej ka konfirmuar mbylljen e 6 njësive të bankës postare kursimore të Serbisë në veri të vendit, raporton Gazeta Express. Policia e Kosovës ka zhvilluar një operacion policor në 6 lokacione të 4 komunave në veri të Kosovës e që janë jashtë uquajturi trezori bankës postare kursimore dhe 5 filialeve të tjera të saj që kanë vepruar ilegalisht në këtë zonë të Republikës së Kosovës, thuhet në njoftimin e policisë. E një kontingenti ushtarve kroatë këtë të hënë ju bashkua forcës së NATO-s në Kosovë, në kazermën një brigada e rojeve Tigrat Kroaci në Zagreb. Këtë pasdite u mbajt ceremonia nisjes së kontingentit të 41 të kroat në Kosovë në kuadër të misionit paqërues të KFOR-it. Këtë kanë bërë të ditur nga Ministria e Mbrojtjes në Kroaci. Forcat e armatosura të Kroacisë kanë marrë pjesë në operacionet e misionit të KFOR-it në Kosovë që nga 16 qershori i vitit 2009 në bazë të vendimit të kuvendit të Kroacisë në korrik të vitit 2008. Të ndërruar shikues, do ishin të gjitha informacionet e përgatitura nga desku informativi të shtaqit. Për këto dhe shumë informacionet të tjera, vazhdoni të klikoni në gazetaexpress.com. Ju vazhdoni të qëndroni me ne pas pak, duke filluar nga ora 22:25, do jeni me emisionin Pressing me Leonard Kërçukin. Unë ju falenderoj për vëmendjen, miru pashim.